Studio të ndryuar shikues, do të flasim në vazhdim me një profesor që e kemi pasur edhe herave të tjera gjithmonë gnatësisa që e kemi në studio, sepse flasim për tema që janë jashtëzakonisht interesante. Sot flasim për publikimin e tij, për cilin folëm edhe më herët dhe prezantuam edhe më herët si ngjarje tek ngjarjet e ditës, është promovimi i librit Çështja e Kosovës në hapësirën publike të Francës, i autorit Muhamedin Kullashi, që është akademik sigurisht autor i librit Ish ambasadori i Kosovës dhe sigurisht një njohës i mirë i rrethonave politike shoqërore në Francë, në Kosovë, me patjetër. Faleminderit që erdhët, profesor. Faleminderit për ftesën, faleminderit. Zotri Kullashi, a më na tregosh fillimisht se si është prezantuar çështja e Kosovës në Francë, sidomos gjatë viteve 90-ta pas revokimit të tundshëm të autonomisë së Kosovës asko? Në fillim të themi se ka pasur pak njohuri i librit me Kosovën e pak po kështu edhe për praninë e shqiptarëve në Kosovë. Do thotë kanë qenë për fëturim ose njohuri nga e kaluara. Mirë po, situata dramatike me luftën në Kroaci, luftën në Bosnjë, edhe pastaj lufta në Kosovë, ka zgju, të themi, interesim së paku në opinion, e kanë pa opinioni nivellet ndryshme të shoqërisë civile, të shoqatave, drejtave të njeriut që në marrë me çështjet e konflikteve Kroaci-Bosnje, edhe acarimi i situatës në Kosovë ka shtyë edhe opinionin, edhe mediat të interesohen për Kosovë. Në fakt, në liber trajtohet një periudhë caktuar, si më thonë, historike, apo nga vitin 91 deri në vitin 2000, kur edhe ju fizikisht keni qenë atje, edhe i keni parë, si më thonë, keni pasur edhe ato takime, edhe i keni parë nga, si më thonë, nga dora e para, apo jo? Trajtimin që është bërë çështjes së Kosovës në opinionin publik, apo jo, në media, në platforma të ndryshme, por edhe për instanca gjithandej, apo jo. Në fakt, me vazhdu këtë që filluat me tregu, në 91 ndryshon gjithçka, ose shumë çka ndryshon, edhe në këtë regionin, edhe për Kosovën, edhe në regionin ku jemi ne. Kur Franca filloi me u interesu për këto ndryshime që po vinin? Franca ka fillu të interesuat ose opinioni, një opinion me gjërë, po edhe instancat politike me acarimin e situatës në Kosovë, me rritjen e formave të ndryshme të terrorit që regjimi sërb ka zbatu në Kosovë, edhe ka është e lidhur edhe me ngjarjet e rënda në Bosnje, me krimet që kanë qenë në Bosnje, edhe kështu që, po mund të them që edhe në vitet 80 ka pas gazetar që kanë ardhur në Kosovë, më tralla, ka pas edhe veprimtar drejtorit njeriu që kanë ardhur në proceset politike që janë mbajt ndaj trive, se ata në hobit ka desh të kuptojnë për çka po dënohen këta tri deri 20 vite burg, si mund të dënohen për një kërkes politike Kosova Republike tjetë. Po ata kanë qenë më të pak, dhe me thonë interesimi më i madhë njës atëherë kur këtu situata bëhet qëtë një ma e rëndë. Qëtë viteve 90-ta kemi pasur pra rezistencë patësore në Kosovë. Si ishte pasqyruar kjo rezistencë patësore në Francë e rrugovës, pasi që edhe a i kishtë studiuar atje? A kishtë një uri për të pjesë edhe si pasqyruar? Gjithë një ma shumë do të ketë një uri. Gjithë një ma shumë do të ketë një uri për do të atë që ndodhë në Kosovë, për rezistencë politike dhe pacifike, për Ibrahim Rrugovën si personalitet politikë. Edhe ka qenë një kureshtje shumë e madhe, pikrisht të e marë parasysh që konfliktet në Balkant kanë qenë përgjakshme të rënda e tjera, që rrethanat tila, ata e kanë pa shumë shpet që për masat e dhunës që në ushtru në Kosovë, në bishë shqiptarë kanë qenë shumë të mëdha, ka qenë pastrimi etnik i institucioneve. Na kanë largu nga universiteti, unë kur kam shku faktikisht në Paris, ka qenë pasi që na kanë largu nga universiteti të gjithë, që do të thot informatet për spastrimin etnik të institucioneve ka njës qush atëhere. Dhe kjo është një pjesë e meritet shoqata e drejtëve njeriut në Francë që janë marrë me situatën në Kosovë, edhe të medjave, gazetare që kanë arë në teren edhe kanë pa këtë proces dhe veçantë me fjallë tjera. Përjashtimi masiv i profesorëve dhe studentve, i një numri shumë të madhë, thëtë studentve të nëzënzve tjerë, kjo e ka trundit opinionin francez në fili, atër qyshe edhe atër ka pas arestimet, burgosjet, vrasjet me rastin e demonstratore që në bëhet këtu në Kosovë, edhe opinionin dhe mediat e kuptojnë që është fjalla për një situatë shumë të rëndë.
Jo, në fakt e dim që ka qenë një propagandë e tmerrshme, po jo, ose ka pasur, si më thonë, e ka pasur edhe ministrinë e Serbisë, ministrinë pikrisht të propagandës për me tregu të vërtetën sipas tyre, po jo. Sa kanë arritë azom këta gazetarët e parë që kanë ardhur ose në fillimin e të dhjetave që ju i përmendët, ose edhe më vonë pas në dhjetave që me e pasqyruar një realitet që thjesht po ndodhte, me pa dhe zëmor me ardhur me pa ato që po ndodh, po pra edhe të vërtetën. Jo me u bazuar në burimet që e pasqyron ta agjencia shtetënore ose propaganda serbe. Ajo propagandë jo vetëm e serbe, po edhe çarçja për serbën në Francë ka qenë e pranishme prej fillimit. Po. Çarçjet për serbe që kanë pasur interpretim tjetër të asaj që po ndodh në Kroaci, çarçjet për serbe që me fjalë tjera po kështu e kanë pasur interpretim tjetër nga ajo që e quajmë si realitet krimet masive që janë bërë të themi në Bosnjë, atë janë pranishëm në media, janë pranishëm në institucione, jo vetëm serbët, po francezët që kanë orientim pro-sërb, për shkak të lidhjeve të themi gati një shekull me Serbinë, edhe Jugoslavinë pak a shumë për shkak të me që Beogradi ka qenë si qendër, kanë pasur si pranie Serbisë në një farë mënyrë, kështu që ky ndikim politik edhe kulturor ka qenë i pranishëm gjatë decenive të tëra. Edhe në fillim do të bëhet një polarizim. Janë do të thotë shoqatat, gazetarët dhe intelektualë që interesohen gjithnjë më shumë për situatën në Kosovë, që kanë informata gjithnjë më shumë, edhe du tjetë një balafaqim vazhdimisht në opinion, gjatë viteve, deri në fund. Ne kemi kur, për shembull, çështjen kur shtrohet problemi a do të ketë intervenim apo jo në Kosovë. Ju e dini që Kroacisë ka pas intervenim, Bosnjë një intervenim shumë i kufizuar, për herë të parë, pikrisht për shkak të krimeve masive në Kroaci dhe Bosnjë, edhe akumulohen, të themi këto, do të lindë çështja të intervenohet apo jo në Kosovë, NATO-ja. Edhe ajo që është me rëndësi më duket, përveç shoqatave edhe medjave, pranë revistës Esprit, njëna prej revistëve më prestigjioze e shkencave shoqërore, është themelu Komiteti i Kosovës. Edhe aty kanë qenë të pranishën emra të mëdhej, filozofë të mëdhej, sociologë si Paul Ricoeur, si Edgar Morin, si André Glucksmann, e tjerë. Edhe themelues kanë qenë aty pranë revistës Antoine Garapon edhe Olivier Monja. Kjo ka qenë një qendër shumë e fuqishme intelektuale për shkak të ndikimit, rrezatimit kulturor, edhe këta janë interesuar më herët po kështu edhe për krimet në Bosni edhe në Kroaci, për gjenocidin në Srebrenicë, edhe do të bëjnë studime të thelluara pikrisht me gjithë atë që po ndodh në Kosovë, se do të ketë informata gjithë më shumë, edhe prej organizatave ndërkombëtare të drejtave të njerëzit që mirën, këshillet të drejtave të njerëzit në Kosovë, prej atyre që kanë ardhur po kështu në Francë, kështu që do të ketë shumë informata lidhur me atë që ndodh. Por ballafaqimi me çarçet për serbe ka qenë permanent deri në fund. Përfshi edhe kur ka qenë çështja e intervenimit po ose jo në NATO. Lufta shërimtare në Kosovë çfarë impakt e kishte atje dhe krimet serbe pasaj që ndodhen këtu në Kosovë? Shifë, një pjesë e mire atyre që kanë qenë lucid e kanë kuptu si shumë të logjikshme dhe të natyrshme që pas viteve. Ajo, më tepër të themi që është duke interesant, ka qenë leviza politike dhe protestat politike, mënyra organizimit, për shembull, shoqatat që janë marrë me situatën në Kosovë kanë qenë thjesht të impresionuar me organizimin e zgjedhjeve të lira në Kosovë. Nga 92-ta. Në kushtet, si është e mundur që në kushtet të okupimit mund të organizohen zgjedhje të lira. Si është e mundur që të organizohet një sistem paralel në fushën e arsimit. Ky është shumë nga të gjitha shoqatat janë shkrimet, janë e tjerë, edhe ata kanë ardhur këtu. Do të thotë kanë njoftuar nga terreni, kanë njoftuar kanë komunikuar me institucione paralele që janë themeluar në Kosovë, edhe pas disa viteve kur nis rezistenca armatosu, një pjesë e mirë, lucide, edhe me simpati, natyrisht, edhe pyetja ka qenë pse ka zhvonë, me që në Kroaci, ju e dini ka pas rezistencë të armatosur, në Bosni ka pas rezistencë të armatosur, në Kosovë është parashit më avonë, por ata nuk i kanë pas si diçka të kundërta, si njëra që janë kundër tjetërës, e kanë kuptu një periudhë. Një vazhdimësi. Një vazhdimësi midis levizjes politike edhe levizjes. Si u bë që Franca nga një ngaliat i ofert me Serbinë, po të bëjë ndoshta një përkras më i madh i Kosovës? Unë mendoj që realiteti, krimet masive, edhe kjo lidhmëri, krimet masive në Kroaci, krimet masive në Bosnjë, gjenocidin në Bosnjë, edhe këtu me fjalë tjera burgosit arrestimet masive,
vrasjet për demonstrata, pastrimi etnik i të gjitha institucionit. Ky ka qenë një fenomen tjetër nga Kroacia edhe nga Bosnia, gazetarët që kanë ardhur, ekspertët drejtave të njerëzit janë habit me përmasat e pastrimit etnik të institucioneve. Edhe e kanë pasur që nuk ka çështja aq edhe dallimi ndoshta në krahasim me Kroacinë dhe me Bosnjë. Ky pastrim etnik që është fjala për një operacion të ndryshëm nga operacionet thjesht luftarake që kanë qenë në Kroaci edhe në Bosnjë, se këtu regjimi serb do thotë ka pas një orientim tjetër, gati si objektiv ka pas thjesht ta heq pranimin e shqiptarëve nga Kosova. Edhe kjo ka nisë me pastrimin etnik po, të institucioneve. Se numri madhi nxënësve edhe i studentëve të temi, edhe i profesorëve nga universitet, kjo ka rënë sy edhe në shumë media, edhe në shoqata, ne kam pasur që është një fenomen i veçantë, një formë e veçantë e dhunës. Së këndemi, paraqitja e UÇK-s ka qenë e natyrshme, edhe ka pas simpati, edhe ka pas të pjesa kryesore të temi e opinionit. Ajo tradit, një shekull të marrëdhënieve midis Serbisë dhe të Francës, të temi pikrisht për shkak të ndryshon për ballë krimeve nga më të egrët, që ata i kanë parë në Ballkan pas luftës dytë botërore. Kisha vazhdu, profesor, se ju keni qenë, si me thonë, keni qenë atje dhe jeni organizuar sigurisht edhe me shqiptarët, nuk e di nëse ka pasur aktivisht sa shoqata shqiptare për shembull kanë vepruar gjatë asaj kohe në Francë në mënyrë që thjesht ta artikulojnë të vërtetën tonë, apo jo ta mbrojnë qëndrimin e Kosovës. Edhe mandej takimi që ju keni pasur me përzyra shtetërore, me zyrtarët më të lartë të shtetit duke përfshirë edhe presidentin Tazëm Shirak. Angazhimi im kryesor ka qenë me shoqatat franceze, me që ato kam pas ndikime dhe peshë më të madhe. Edhe unë gati në të njëjtën kohë jam integruar në Universitetin Parizin 8, të thotë kam dalë edhe në media, edhe puna rreth Komitetit të Kosovës pranë revistës Esprit, do të thotë aty kanë qenë kryesisht intelektual francez, emra të shquar që kanë pas jehon në opinion. Edhe prej atëherë nisë një ndikim më i rëndësishëm të themi i qarqeve që e mbështesin Kosovën, që kanë interesim dhe kureshtet kuptojnë për masat e terorit i cili zhvillohet këtu në... Sa e keni me tazëm ndryshimin e politikës franceze me ndryshimin e qeverisis atje? Tazëm, po vjen një kryeminister i ri, një president i ri, a ka pasur një ndryshim qëndrimi apo ka qenë një farë vazhdimësie? Një ndryshim i theksum ka qenë ardhja presidentit Shirak në pushtet. Qëndrimi i presidentit Mitterrand edhe lidhur me krimet në Kroaci dhe në Bosnjë ka qenë një qëndrim i hapur për sërbë. Do të tëtë ai në të gjitha mënyrat ashtë orvat që ti paraqes si palë që meriton të mbështetet nga Franca për shkak të asaj lidhje tradicionale që të jetë Serbia. Mirë po, në opinion gjithë një ma shumë, realiteti, krimet masive që zhvillohen Kroaci, Bosnjë edhe në Kosovë, do të bëjnë ndryshime të mëdha edhe në opinion, përshka këtë aktiviteti shoqatave, drejtajt njëriut, intelektualve të mëdhej, emra e të shquar të intelektualve që me që këto krime zgjatnin, edhe bëhet një kthes brenda shoqërisë franceze, në qarqet e deputetve. Ne kemi taku që nga fillimi deputetet edhe të asambles, edhe të senatit, edhe të ataj kemi pa këtë polarizim. Do të të edhe deputet, edhe senator që kanë, po do të nuk ka qenë vendimtare ajo lidhje e skalumis, ata kanë pa shka po ndodhë sot. Edhe shka po bëndë Serbia në Kosovë sot. Edhe këtu nisin ndryshimet. Presidenti Shirak e ka shënu një ndryshim edhe lidhur me Bosnjën. Me njërë posa ka ardhë në pushteta e ka pas një qëndrim këtë tjetër nga Mitterrandi edhe ka qenë një kthesje rëndësishme që e pregadit pastaj edhe kthesje të cilën Shirak e bën edhe kashi çështjes së Kosovës. Ju jeni takuar me presidentin Shirak apo jo? Në Suat, pikrisht intelektualve të Komitetit të Kosovës, presidenti Shirak na ka prit në prill, do të thotë 3-4 ditë pasi ka nisë intervenimi NATO-s. Ka qenë një bisedë lidhur me atë se në çfarë drejtimi do të thotë mund të shkojë intervenimi NATO-s, ka qenë një brengosi edhe për hak të si mund zhvillohen këtu në teren. Ajo që është shumë e rëndësishme është se presidenti Shirak kur të njësë intervenimi i NATO-s, a i del për opinionit francez, Franca nuk ka qenë pjesë e NATO-s. Por Shirak për hak të bindjeve të veta merë vendimin që Franca të marë pjesë në intervenimin kundër Serbisë, kundër qaqeve ushtarake,
me 100 avion, me 100 aeroplana, edhe ai del para opinionit francez të spjegoj pse Franca hyn në NATO, pse merr operacione kundër ushtrisë sërbe, kundër caqeve strategjike të ushtrisë sërbe, edhe ashtë i tek shumë i fuqishëm fjalimi ti, një fjalë tira. Me dy fjalë, mund të them, a i thëtë që kjo që ashtë të ndodhë në Kosovë, ne e kemi, a shumë e qartë që regjimi Milošević dën jo thjesht të okupoj Kosovën, ose të bëj disa krime, ose të bëj shkelje drejta e të njeriut, pa ashtë fjalla për një vullnet për zhdukjen e shqiptare në Kosovë. E përdor në fjalimin kur spjegon pse intervenon Franca, a e spjegon se jemi përball do të këti, përveç krimeve tjera masive, është një vullnet politik i regjimit sërb për shfarosin e shqiptare në Kosovë. Shprehimisht e thot. Me gjitha të, nësi referohemi historisë, Franca nuk, endë nuk e ka një imazh shumë të mirë në Kosovë. Si mund të kalohet kjo, apo si mund të kalohet të parajgjykimi që kemi ndërmjet dy vend, dy e shteteve, vetëm shkurse dhe se s'kemi në kohë? Po mendoj, ajo me një njohje më të mirë të realitetit edhe atje dhe këtu. Duhet dihet që në Francë, në periudhën prej një deceni, janë botu shumë libra, janë botu në revista studime të holësishme lidur më atë se që ka pëndodhë në Kosovë, në thëtë një piesë opinionit e konsiderushme që ka pas ndikim edhe në qarqet politike, në thëtë e ka pas një qëndrim kritik ndaj krimeve që Serbia i ka bërë. Para gjukimit do të ketë në gjdo shoqëri, edhe në Angli ju nuk e keni një shoqëri e cila totalisht e ka mbështetë Kosovën nëse tjera, asë në Shoba, nuk e keni ju e dini që Clintoni ka pas probleme jo të vogla, ta bindë opinion. Nuk e di pse Franca është përmendur gjithmonë, ma me theks të veçantë, për të arsye edhe pyta. Faleminderit shumë, profesor. Faleminderit shumë. Dhe veç për shkak të kohës, profesor, sigurisht është shumë interesant. Edhe libri sa promovohet, apo në orën 11, 11 ishte në Akademinë e Arteve, Shkencave dhe Arteve. Shkencave, po. Faleminderit shumë, profesor. Në edicionin informativ të orës 8 të dashur shikues, se ndjekim së bashku.